Presidenti Serb Aleksandar Vuçiç ka caktuar mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare të shtunën në orën 8, ku temë kryesore diskutimi ka lajmëruar Kosovën. Sipas media serbe Novosti, Këshilli i Sigurisë Kombëtare i Serbisë vjen pas takimeve të presidentit Aleksandar Vuçiç në Bruksel me të dërguarin e posaçëm të Unionit Miroslav Lajçak, por edhe me këshilltarët e Berlinit dhe Parisit, Jens Plotner dhe Emmanuel Bon, referuar dialogut me Kosovën. Këshilltari gjerman dhe i francez do të vizitojnë Kosovën dhe Serbin pasi udhëheqësit e tyre, kancelari Scholz dhe presidenti Macron, i kanë dërguar një letër presidentit serb ku kërkojnë që të përgatitet për të marrë vendime të vështira duke nënkuptuar kompromiset mëdha lidhur me marrëveshjen finale me Kosovën. Dhe siç raportojnë mediat në Beograd, këto do të jenë në fokus të Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.